Instituti i Gjeoshkencave, Energjisë, Ujit dhe Mjedisit jep parashikimin mbi atë që na rezervon moti në orët në vazhdim. Nga llogaritjet hidrologjike rezulton se në lumenjë Drim, Buna dhe liçenin e Shkodrës do të ketë rënje të prurjeve. Nivelet në pjesën e ultësirës së Nën Shkodrës do të jenë të larta, por do të vazhdojnë të ulen. Parashikimet e IGJEUM tregojnë ulje të niveleve dhe prurjeve në pjesën e Nën Shkodrës dhe në zonat periferike të qytetit të Shkodrës në afërsi të liçenit përgjatë datave 25, 26 dhe 27 mars 2018. Nga llogaritjet e IGJEUM ka kaluar piku i prurjeve dhe në ditët në vazhdim do të kemi ulje të rrezikut. Në pjesën tjetër të territorit nuk parashikohen probleme nga përmbytjet. Ky informacion do të përditësohet nga IGJEUM sipas llogaritjeve të ardhshme dhe do të njoftoheni për çdo ndryshim në parashikimin e përmbytjeve. Sot pasdite e diel dhe nesër e hënë 26 mars në shumicën e qarqeve pritën rreshje mesatare deri lokalisht intensive, të shoqëruara dhe me shtrëngata siç tregohet në tabel, respektivisht për secilin qark. Rreshjet pritet të bien kryesisht nesër pasdite. Në veri në zonat malore priten edhe rreshje në formë dobore në 700 metër mbi nivelin e detit në zonat të kufizuara dhe më poshtë se ky nivel. Për sa i takon temperaturave, gjatë ditës së nesërme, temperaturat minimale dhe maksimale të ajrit pritet të arrijnë në bregdet 10-15 gradë Celsius, në vendet e ulta 8-14 gradë Celsius dhe në vendet malore 1-8 gradë Celsius. Për sa i takon erës, pas ditën e sotme dhe nesër, pritet të fryjë e lehtë deri mesatare, ndërsa në bregdetin e jugut shumë e fortë.